Përshëndetje dhe mirë se vini dhe një herë tjetër në kanalin ton. Unë jam shumë excited se më duket se ku kam shumë kohë pa xhiruar te ky kanal. Qen verë? Po, qen verë. Qen verë, dhe tani verësh. Praktikisht jemi në det, në plazh. Por që pas një 2 muajsh pushim, ja kemi përsëri edhe po rigjirojmë. Po. Ç'do bëjmë sot? Sot do ju përgjigjemi disa pyetjeve. Energy. Një sekond të hajpim Sandrën, se Sandra sa është zgjuar nga gjumi vesh. Do t'i tregosh njerëzve çat ndodhi sot pikë parë. Përveç faktit që isha në gjum, po ashtu kur ishim në plazh, në det ka shumë dallë momentalisht të dy. Edhe ishim duke u futur në det, mirë e bukur, gjesim me taktikën e saj iku. Po se un kam një taktik kur në ditën e palasës, kur shkartë në palasë e di që ose është teoria ime, po unë mendoj që palasa ka shumë det. Që do të thotë ka po ka det, okay. Domethënë ka det shumë, që do të thotë kur fryn erë ka shumë dallë, ka dallë të frikshme. Dhe unë kam një taktikë se si hy. Domethënë nuk i shkohet dallgës përballë. Do të jesh sa më në breg kur është dallga e madhe, në momentin që dallga mbaron, hyn me vrap, që mos të marrë dallga përpara. Sandra, nuk e bëri këtë gjë. Edhe ndërkohë që po futesh, vjen një dallë që nuk ishte relativisht shumë e madhe, por ishte mjaftueshme që unë të bija. Edhe më mori dallga dhe më shpilau edhe godita gjurin të një gurë. Edhe tani po nxihet. Është frymë. Edhe po tha. Dallga, o kika po bëj mision edhe tani. Dallga. Ok, pas lomëtitës tonë të përhershme, letër rikthehemi tek ideja videos. Po, ne sot do i përgjigjemi disa pyetjeve që publiku, në të rast. Publiku, njerëzit. Ok. Ok, ok. Në kam bërë, dhe do këthejmë përgjigje. Bolë më, ju kam më. Unë kam hapë, shpesher hapë aske në Instagramin tim, që më bëni follow, që si nda video. Që ti jeni dhe ju pjesë, si po të jeni dhe ju pjesë. Nisë, nuk ka rëndësi. Pyetja e parë, edhe mendoj se është më shumë për ty. Si e zgjedh shoqërinë në këtë pikë të jetës? Po mund të jetë edhe për ty. Faktikisht se je duke hyrë në fakultet, në universitet, edhe është shumë e rëndësishme. Shoqëria që ty do të ndjek gjatë këtyre viteve, realisht. Po kaloj pak jashtë teme, po për gjithë ju që sapo po filloni fakultetin, keni shumë kujdes me këtë do shoqëroheni, sepse shpesh herë njerëzit që do keni përgjatë fakultetit, ose do ju ndihmojnë, ose do ju... do jene kundur ta e ndihmës, do me thënë, ndoshta nuk është do futesh në një rrugë keqe, se 18-19 vjeç dhe i diku i ke kalu të sa gjëra, por është shumë e rëndësishme dhe për pjesën e shkollës. Unë për shumë kam pasur një shoqëri që më kanë ndihmuar shumë, më ka stimuluar që t'isha shumë mirë në fakultet, kanë qenë gjithë studentë që mësonin, pavarësisht ishin studentë që bënin edhe QFD, kalonin dhe shumë gjëra gallat, por e kishte shumë të rëndësishme këtë pjesën e shkollës. Në këtë pikë të jetës time si e zgjedh unë shoqërinë? Kjo është një temë shumë e nxehtë për mua, sepse unë vitin e fundit kam pasur le të themi situata të ndryshme me shoqërinë time të vjetër, edhe kam zgjedhur që disa marrëdhënie t'i lë pas, do me thënë të ndërpres shoqërinë. Nuk jam zënë me njëri, është çdo gjë okej, por që thjesht vjen një pike jetës që ti kupton që me ata njerëzit që ke ndenjur prej shumë vitesh, ndoshta jeni rritur në mënyra të ndryshme dhe rrugët ndahen, nuk jeni më të përbashkëta dhe gjëja më e mirë dhe më e shëndetshme që mund të bësh është që të ndërpresësh marrëdhënien edhe të jetoni të gjitha palët në paqe. Në këtë pikë jetës time, unë shoqërinë e zgjedh me shumë dyshim. Nuk jam fare pozitive, le të themi, kur njoh njerëz të rinj, sepse gjithmonë kam parasysh situatat që mund të kenë ndodhur. Kam parasysh që në ditët e sotme çdo marrëdhënie është për interes, edhe kjo është mos e normale, nuk ka asgjë të keqe. Nuk është që mua më lëndon që të kem dikon jetën time që më shikon thjesht për interes, sepse më shumë mundësi edhe unë në të njëjtën formë shikoj.
Megjithatë, në këtë periudhë jetës time jam përqendruar që të zgjedh njerëz që mbaj afër, që të ken një energji pozitive dhe ajo që më japin mua të jetë diçka e mirë. Domethënë, mos të çojmë nga kafja dhe të ndihem e konsumuar apo e stresuar, apo të ndjej sikur më është thithur e gjithë energjia edhe nuk kam më vullnet, ose sikur bie në depresion. Kjo është ajo që do thoja unë. Po ti? Unë për vetën time, gjatë gjithë jetës time, dhe më thëmë deri në vitin e parë gjimnazit, kam qenë me të njëjtët persona. Me të njëjtin njerëz, kështu që nuk kam patur nevojë që të bëj shoqëri të reja. Kur ndrova gjimnazin, kuptova që ka lloj-lloj njerëzish. Edhe duke bërë shoqëri të ndryshme, kam kuptuar që unë si person, ndoshta është dhe flow në të ardhmen, nuk i toleroj dot. Të tërë. E kupton, për gjën më të vogël që mund të më bësh, që unë e konsideroj gabim ose dëm ndaj meje, ti të heq vizën. Edhe nuk e kam problem, domethënë se kam dëgjuar njerëz që thonë, po ndihem si ta faj, kishim kujtime, kurun kërles. Ja, Sandra është kurun kërles. Edhe unë e kam këtë, po unë për shembull toleroj më shumë se ty. Domethënë unë mund të toleroj 20 situata. Sandra me të parën është like bye. Nuk kemë punë me jetën time. Ndoshta do jetë gabim në ta, nëse në një njerëzit kanë nevojë për një shans të dy, dhe jemi njerëz dhe bëjmë gabime. Me gjithë do të mësosh edhe ti limitin të në ta vashë. E vërtet. Po vdes, kam super stres dhe nga stresi i madh më ka dalë një herpes në sy dhe do bëhet më i madh sa doktoresha. Kur i thash mami që e ka nga stresi, filloi po bërtiste dhe as nuk e çoi ndërmend të pyes nga vjen stresi. Atëherë, më lini të them që nga stresi mund të kesh simptoma nga më të ndryshmet dhe që mund të duket sikur s'ka lidhje fare me stresin. Çdo njeri e proceson ndryshe dhe çdo njeri manifestohet në një mënyrë të caktuar. Nuk ka rëndësi kjo pjesë. Në lidhje me prindrit, do thoja që prindrit tan nuk kuptojnë dot se çfarë do të thonë që ti të stresohesh në momentin që ti ke bukë të hash, ke një shtëpi ku të flesh, edhe si pas atyre ke, është si ajo, që qa ke mamë, ke vezë, ke djathë, ke kosë, ke bukë. Do më thënë është kjo gjëja që nuk e kuptojnë do, sepse ata kam pasur halë shumë të mëdha, u është dashur për balë me gjyra shumë të rënda, edhe thonë, qa ka kjo, gjithë njëra ti ka, regullësh, gjitha po ja plotësojmë, nuk e kuptojnë që ka dhe diçka tjetër, ka një nivel emocional njeriu që duhet ta përmbushi, ka gjëra të caktuara që ty të stresojnë, ka arsye, mbas edhe nuk ka arsye, ndonjëherë na duket sikur thjesht kemi ankth pas një arsye të dukshme, gjithmonë ka një arsye, më lini të them, mund të jetë pak përbrënda jush në ndërgjegjen tuaj, por gjithmonë ka një arsye. Mos u mërzit për mamin, mami nuk e kupton dot. It's okay. Duhet thjesht ti ta pranosh edhe thjesht puno me veten. Domethënë mos u merr me mamin. Po. Edhe unë këtë do thoj, që thjesht nëse mami jot nuk e kupton, nuk është nevoja që të ngarkosh veten akoma dhe më shumë, se është gjë stresuese. Kur po i thua dikujt që po ndjej këtë dhe jam në këtë gjendje dhe ai tjetri të bërtet dhe nuk e kupton, ti ndihesh më keq. Kështu që më mirë. Mos i thuaj gjë. Unë kam pas gjetur situatë, në dimër kam qenë smur edhe i thua mamit që nuk mundem dot, nuk çojm dot e kështu dhe mami im që fillonte po çfarë ke, po çou, po çu e ke lënë ti veten kështu, pse bën ti kështu? Edhe fillonte me një agresivitet, sepse ashtu mendonte ajo që ishte ta flov, ashtu mendonte ajo që ishte mënyra më e mirë për ta për të më ndihmuar mua, ndërkohë mua më bënte efektin e kundërt, por që vetëm këtë duhet të them që mundohu të pranosh që mami ose babi ose dikush tjetër nuk e kupton se nuk e ka kaluar të njëjtën gjë si ty dhe ti je pak e kuptueshme për këtë gjë. Toleroje se nuk e çaj bën. Pyetja tjetër. First date tips. First date tips. Okej, po t'jap ty. First date tips. Atëherë fillojmë nga pjesa e lukut. Në pjesën e lukut do thoja që sa më simple, po clean, edhe jo boring. Do më thotë të mos jetë diçka shumë e mërzitshme. Mund të vësh diçka të personalitetit tonë. Qëfar do zhidja unë? Do zhidja të shkoja mini pantalona shumë të thjeshta,
jeanse ose jeansi bardh do mpëlqente, se ngjan shumë classy. Edhe një tank top ose një varet nga periudha që po del, nëse je në këtë periudhë, për shembull vesh një crop top, edhe një këmishë të hollë sipër. Dhe çfarë do bëja unë për të ruajtur pak personalitetin tim, do eksperimentoja pak me jewelry, me aksesorë. Domethënë do vija aksesorë që më shprehin mua, për shumë si që janë këto unazat ose diçka pak më edgy, diçka e tillë. Make-up shumë i pastër, mos u egzagjero, se sidomos nëse del në dritë natyrale. Çdo pore jotja do të duket, edhe make-upi i tepërt. Kujdes në vetullat gocat, se ne gocat kemi tendencën që të luajm vetullat brenda në shtëpi ku nuk ka dritë mirë. Edhe na duken okay, dhe pastaj kur del në dritën e diellit, një realitet tjetër shfaqet aty. Edhe duket sikur të gjithë mëkatet e një nate më përpara janë të pasuruara në fytyrën tënde. Kështu që keni shumë kujdes. Keni shumë kujdes me pjesën e make-upit. Kurse në lidhje me sjelljen do thoja që dihet që ti në takimin e parë do nxjerrësh anët e tua më të mira. Është e ditur kjo gjë, sepse dhe energjia që do kesh do jetë mirë nëse supozohet që ai personi të pëlqen. Thjesht mos fol shumë. Kjo do ishte këshilla ime, mos jep shumë. Okay. Me një mashkull duhet të jesh pak misterioze. Unë nuk jam misterioze, nuk e kam këtë virtyt të bekuar. Por në çështë ke mundësi që të jesh misterioze, të flasësh sa më pak, të tregosh për veten tënde, por jo duke kalu nga tema në temë. Do me thënë, qëndro e përqëndruar të kajo gjëra që po flet, kthe përgjigje edhe pyet edhe atë, që tjetë dinamike biseda, mos tjetë vetëm ti që flet, ose vetëm ai që flet. E rëndësishme është që të bash bisedoni dhe të ketë një kimia aty, të ketë të shkëmbim mendimesh. Ok, unë po bëhem mërgesh me të fjallë, se më sërej do të folë. Jo, ti folë, se ti e interesante, okay. So you can handle it. Jam 19 vjeç dhe se di a e dua apo jo, pavarësisht se për shembull tani e dua shumë. Është normale kjo? Është 19 vjeç edhe nuk e di apo a e dua apo jo? Pavarësisht se për shembull tani e dua shumë. Është normale kjo? Okej, okay, je pak e paqartë. Faleminderit. Po ja që siç ke formuluar pyetjen, mendoj që je edhe emocionalisht pak e paqartë. Në çështë je 19 vjeç edhe thua që e do shumë. Më lërë të të them, mendimin tim, mos e merë një personale, se keni tendencë të merë një personale, mendimi im është që je shumë e vogël, për të thënë që e do shumë, dhe që mund të ndryshosh mendim, shumë e mundur që ti të ndryshosh mendim pak më vonë. Me gjitha të, dashuria, energjia dhe ajo intensiteti që ke kur je 19 vjeç në lidhje me raportet romantike, është gjë shumë e bukur. Unë kam shumë qef kur e shikoj te njerëzit edhe kur kujtoj veten time, por është një gënjeshtër. Sepse do kuptosh me kalimin e kohës që nuk e ke dashur edhe aq shumë fund të ditës, ose thjesht ishte mosha, ose thjesht ishin rrethana te ku diun. Kështu që dhe në qoftë se pas 2-3 vitesh nuk e do më aq shumë ose se do fare ose si me këtë njeriu, it's okay. Mos u mërzit, janë gjëra që ndodhin, i kemi kaluar të gjithë thuajse, kështu që është gjëja më normale në botë. Të ndodh ti që e do një person, po pastaj nuk e do, po tani momentalisht e do? Po, shumë shpesh, më ndodh. Okay. Është luhatja emocionale që kanë femrat, jemi femra, kaq. Femra? Nuk kam nevojë të ndihmë gjë tjetër. Femra. Okej. Okay. Jam më e vogla në familje, edhe ndihem keq shumë herë që motra tjetër është fejuar, edhe së shpeti do largohet. Prindi gjithmonë ja sjell shumë mirë me të, unë ndihem keq që sjellën aq keq me mua. Këshilla ime do ishte në këtë rast që është goxha e vështirë si situatë. Nuk mendoj se është faja jot në fund të ditës që thotë që ndihem keq që sjellën keq me mua. Është një problem që ata kanë me veten e tyre dhe është dhe ky mentaliteti shqiptar që o martua goca madhe kjo tjetra gjeje, kupton? Po, mirë varet sa vjeç është se ndoshta është e vogël dhe nuk ka lidhje që të mendojnë të lloj gjëje, e kupton? Do thosha në fund të ditës nëse prindit të tu nuk të japin të njëjtën dashuri si fëmin tjetër, ta nuk meriton që ti të ndihesh keq për këtë arsye.
Gjej persona që të duan të mirën, krijo familjen tënde, të zgjedhur nga ty. Sepse nëse prindërit tu nuk e kuptojnë që ti je aq e rëndësishme sa motra jote, edhe të bëjnë të ndihesh keq, atëherë nuk ka vlerë që ti të kërkosh për validimin e tyre. Edhe për dashurinë e tyre që ta marrësh me grep. S'ka vlerë. Ne i kalojmë shumë kohë duke kërkuar validimin e prindërve, me thënë të drejtën, është shumë gjë e zakonshme kjo që ndodh. Edhe kur nuk fillon mirë në të. Por që, okej, okay, është një proces, është pjesë e procesit. Megjithatë, unë do thoja, atë që tha Sandra jam shumë dakord që unë e them gjithmonë në lidhje me familjen. Mos u fokusoni shumë tek gjërat e këqija që ka familja, se do ju hanë për brenda. Dhe nuk është që do nxirrni ndonjë gjë të mirë. Mundohuni të fokusoni energjinë tuaj që të jeni të pavarur edhe të krijoni familjen tuaj të zgjedhur me shoqërinë, partnerin, ku diun, njerëz koleg që do kesh në të ardhmen. Ajo është më e rëndësishme dhe do jeni njerëz që do kenë shumë ndikim te ty, ndoshta do t'i kesh edhe më gjatë në jetën tënde. Ai po kalon një situatë tepër të vështirë, po humbet një person të rëndësishëm, cila mendon se është mënyra më e mirë për ta mbështetur për krahu. Është situatë shumë e vështirë. Të humbësh dikë të rëndësishëm në jetën tënde. Unë në këtë pikë nuk kam fjalë, nuk di çfarë them, është një nga ato gjëra që ndoshta gjithë do përballemi në jetën tonë. Humbja një personi të rëndësishëm. Ti qëndrosh afër partnerit në momente të tillë është shumë e vështirë, sepse varet se si do reagojë. Ka njerëz që kanë tendencën që ku kalojnë momente të vështira të mbyllen në vetvete. Dhe nëse bën këtë gjë që mbyllet në vetvete, është 10 herë më e vështirë, domethënë që të depërtosh dhe ti të arrish të qëndrosh afër realisht dhe të ta suportosh, sepse ai do ketë tendencën për të larguar dhe nëse do sjellë dhe kesh, do të ndonjë fjalë më tepër. Këshilla ime është toleranca. Duhet ta tolerosh do disa gjëra që mund të thoj më tepër, për arsye se është e vështirë, është një ngarkesë emocionale ekstra që ai e ka. Kështu që unë nuk kam qejf të justifikoj gjërat e njerëzit, po në këtë rast është totalisht i justifikuar. Po. Qëndroje afër, qëndroje tolerante dhe mundohu të kuptosh reagimet e tij, se shpeshherë mund të jenë të pakuptueshme, po është thjesht nga ajo ngarkesa emocionale, mendoj. Ne jam shumë dakord me parafolsin. Në momente të tilla si person duhet të bësh selfless. Është fjalë më shqip. Jo egoist, jo egoist, sepse ai person është duke vuajtur, nuk është se i logjikon gjërat aq mirë sa një njerëz që është në një gjendje emocionale të qëndrueshme. Ai po humbet një person të rëndësishëm në jetën e tij dhe kur humbet një person është gjëja më e tmeshme, nuk e ke më atë person afër, ke gjithë atë dashuri që do t'ja japësh dhe nuk ka ku t'iki. Dhe thjesht qëndroi pranë në çfarëdo lloj mënyre që ai kërkon. Duke e thënë, ose thjesht duke e ndjerë ti, se çfarë kërkon ai personi. Hi, a jeton vetëm? You look so independent. We love to see independent girls. Tipsonit si një 20 vjeçare, duke si një 20 vjeçare duket shumë e vështirë. Atëherë për ta përkthyer shqip, goca thotë që ai jeton vetëm, duke shumë e pavarur. We love to see independent girls. Kemi qejf të shohim vajzat e pavarura. Atëherë un kam jetuar vetëm derisa këtë vit na vjen zënjusha këtu. Që po jeton me mua, me dhe bashkë me dy macet tona. Unë kam rreth 5 vite pak që jam financiarisht e pavarur nga familja ime, ku kam filluar punën. Do më thënë diku të 20-21 kam filluar unë që të punoj dhe aty fillova që të isha financiarisht e pavarur. Nuk është e thjesht, është shumë e vështirë, por në këtë pikë unë do them vetëm këtë gjë, që se cili njëri ka hapin e vetë të të bërit gjërave. Nuk këshilloj që ti të stresosh veten tënde duke thënë që po më ikën koha dhe unë nuk bëra këtë gjë, është shumë vonë për mua, apo unë duhet të filloj ta bëj këtë gjën tani për ndryshe do jetë shumë vonë, ose do m'iki mundësia, ose do m'iki rasti, jo. Se cili ka hapin e vetë të bëri të gjërave, se cili ka nevojat e veta, unë në ato momente pata mundësin, pata dhe nevojën që të filloja punë, më thënë ishin situatat e atila dhe ishte momenti i duhur për mua, për një person tjetër në base nuk është, në base ka nevoj që të shkollohet pak më shumë, në base ka nevoj të përjetoj disa eksperiencat të tjera,
mbase nuk është mirë psikologjikisht, emocionalisht, mbase nuk është gati. Ka shumë arsye. Ka njerëz të caktuar që i nisin gjërat në momente të ndryshme dhe jam po aq të suksesshëm, nuk do të thotë që unë fillova të punoj që 20 vjeçë edhe jam e pavarur edhe kush e di se çfarë bëra. Jo, sepse unë mund të kem mungesa në sektor të tjerë të jetës, nuk është vetëm pavarësia financiare gjëja më e rëndësishme. Pavarësia se është shumë e rëndësishme, realisht u them, se të ndihmon shumë të shkëputesh edhe të kesh jetën tënde dhe të bësh gjërat që ti do. Por këtë do thoja që secili ka hapin e vet dhe mos e stresoni veten se çdo gjë vjen në momentin e dur. Ndoshta edhe s'është momenti i dur, do të thonë janë eksperjenca. Eksperiencat janë shumë të rëndësishme në jetën tuaj. Mos u pendoni për gjërat që kaloni dhe bëni, sepse realisht nuk ka asnjë gjë më të vlefshme se sa eksperiencat që ti do mbartësh mbi supe. Dëgjova një gjë shumë interesante në një podcast të huaj, që thoshte po flisin dhe po thoshin për pjesën e shkollës që si mundet që një 18 vjeçar t'i vihet një barkë kaq e madhe, një përgjegjësi kaq e madhe, që të zgjidhë drejtimin e jetës. Edhe ai djali tha diçka që mua pëlqeu dhe e kam menduar vetë shumë shpesh. Pse e konsiderojmë si kur je ti 18 vjeç duhet të marrësh vendimin më të madh jetës tënde? Sepse realisht nuk është kështu. Ti mund të ndryshosh shumë gjëra më vonë në vitet e ardhshme të jetës tënde. Pse nuk e konsiderojmë që eksperjenca ime e radhës, hapi i miradhës, diploma ime e parë do jetë kjo. Pastaj le të shikojmë se çfarë do bëjmë, le të eksperimentojmë, le të provojmë, të shikojmë se si do ndihem, si do jem, edhe çdo gjë do rrjedhi në mënyrën e vet. Kështu mendoj unë. Nëse ke energji të mirë për brenda vetes tënde dhe synimet janë të mira dhe nisesh me mendime pozitive, unë mendoj që çdo gjë shkon në vendin e duhur. What do you dislike about yourself? Fillo. Fizikisht? Mund t'i thuash një fizikisht, një... S'po flas fizikisht. A i duan të trollsat e internetit. Të dini security të mija. Dhe fillojnë pasaj, no. No, I'm not giving that. Një insecurity about myself... what I dislike about myself. Ashtë ajo që po diskutojnë atë ditë që kam atë... që mund t'a lë vetën, dhe me thëmë. Mund të jem kështu, I'm thriving, jam duke bërë një gjë. Fal shqip, o shqiptar. Fal shqip, e shqiptar. Fal shqip, e shqiptar, për s'po më vjen. Nuk ditë shprej shqip, le nam. Nje nje. Nje nje, nje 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 nje. Plak. Gen Z stuff. Nej, shiko, në njërë shikoj të video të TikTokut që bëjnë kështu, imitojnë Gen Z. Edhe mendoj që jo, egzagjerojnë, nuk mund t'jen ka shkeq. Dhe pasaj shofë sëndër në cëmë minë dhe thimë, bro, është e vërtet, janë kaq cringe. Iki unë. Po vazhdo. Iki. Ik. Gjata. Nëse ka shumë raste që unë e lë veten time, nuk jam kam atë tendencë. Çfarë do të thonë e lë veten tënde? Po po shom. Okej, okay, kërkoj ndjesë dashur. Kam atë tendencën që të rrin krevat tër ditën, mos bëj asgjë. Të kalbem në krevat duke parë TikTok. Kur mund thjesht të dal jashtë, marr pakarin, prek çik barin. Çu për shëllin se ka rrugë gjyre ka. Për një shëtitje se kam bërë vetëm 400 hapa. Sandra se i rëdin nga shpia dhe të ua që ka hap një logra një rrit. Si kë njenë? Qa është ka në i mema apo është pikë? Ok, ka, do bëmi misionet të të një fusi. Aha. Ishte batut o Sandra? Nese, ti është këtë tendencën që të kalpëm. Këtë, kjo së përqenë që je për tatëse. Jam për tatëse, po. Ok, që së më përqenë mund të vetja ime, o, zotë sa i gjatë është lista. Do thoja, fakti që jam shumë e ndjeshme, dhe fakti që nuk mbaj më ri. Më ka futur shumë probleme fakti që nuk mbaj më ri. Po të kisha mbajtë më ri me shumë njerëz. Do kisha kursy vetes shumë situata të tjera të mëvonshme.
Drejgje e mori, i adhuroj ata njerëzit që tu, ku di u zi është ti, edhe të flasë për kur për gojë, kaloj 20 vite, edhe aji nuk të fletë për gojë. Kurse unë jo, unë harroj, kaloj 2-3 dite dhe unë harroj për që jam zënë, harroj që të kaminat, më thënë ka rasti që zihem me një person edhe ku di unë kaloj në sa orë zënë, edhe më fletë edhe unë të i folë normalisht edhe kujtojnë mes mua beti që o për priti herë, si më supozojt me siftisja. Nuk mbaj mëri fare, është shumë problematike. Në që se ke një këshilla si të bashkë mëri... Komplet e kundër të ime, unë vdes, unë vdes të mbaj mëri. O, më ushqen shpirtin, ushqen shpirtin. Madje, kam qef të mbaj dhe mëri të tjerëve. Po për, do t'i apë ty herë tjerë. Po për, që në bërë ajo në? Shtrika dreqi. Si flasme me gojë. Uu, vdes, uu, më ushqen shpirtin, më ushqen zorën. Sandra, shtë kësike. Kam shumë qef të mbaj mëri, o zotë. E në gjësia që usë për i flasë më këti personit. Për që e me? Vdes më rrë, e kërë shumë që. Ti jo, unë jam e kundër ta, edhe jam shumë e ndjeshme, dhe po të kesh një halë, një gjë, po të vishën kërkosh në dim, unë jam shumë, okej, si të të ndimoj, filloj hy në mendime, o, dhe i gjë tjetër që s'pëlqen vetja ime është jam empatike, po nuk e di qa është më shumë se empatike, do përsa po më tregove një gjë ose po të shok një gjarje. E ndjej dhe ajo, në një nivej. E ndjej në një nivej, më të tem që e ndjej dhe më shumë, se jam overthinker se ty. Shqy e këto. Biggest red flags in a diet. Hajde. 2 orë video, hajde. Biggest red flags, do se mi vedem nga një, se ka shumë, po unë do se... Të një vaj që një veli do. Një red flag është një të shumë, për i duke fotu një të shumë. Mua s'më ka ndodhër, se unë jam. Rob Kozi. Njëse. Për i duke folur me një të shumë, edhe jeni ndoshta duke u zënë nëse në fillim debati dhe ai të kujton gjithë ato femrat që mund të kishte, por të zgjodhi ty. Po të zgjodhi ty. Olivia Rodriguez. Jo, jo, se e pashte Love Island dhe miku Qarku. Me vërtetë. Ishte ai Biondi dreqi. Arlindi. Po, e tha, si çe tha një gjë, unë gjithë ato femra, nuk e di tha një gjë të shpifur, më ha barku. Duhet të diskutoj. Nëse ku një çun që duket si zgjebe. Sikur s'ka 200 darka në xhep e të thot ty. Un kisha gjithë të femra një, dhe dhe do të kancelojnë për këtë 200 darka në xhep. Do të thonë materialiste. Më fol se më fol. E se e presa në pjesën e BKK. Jo, jo. E BKK-ton, vjen mirë nga kaka. Nëse që duket si zgjebe. Dhe ndoshta jo si pamje, po këj personaliteti e bën si zgjebe, si qeni lagu, thot, unë kisha këta, unë kisha këta, po, zjodha ty. Më bërë ndërë. Si e vjell, dukesh dhe më ke zgjetur mua dhe më ke bërë ndërë. Jo, po jo, më djallë, bëjë unë kështë për një feshko. Po jo, më shpyrë, jo. Jo. Për një feshko, jo, më shpyrë. Jo, më shpyrë. Jo, më Atëherë, red flag, biggest red flag, të një djallë, në moshën time, do ishte... Kam një tjetër poshtë. Kur nuk di anglisht. Kur nuk di anglisht, të vërtet. Ka shumë qura që nuk din anglisht dhe bëj si kur din. Po, dhe më komentoj më dhe, me po i shqitë, që e më në ngjyra, që e fler anglisht. Se s'din dhe kuptojnë. Si mund t'lidhesh me i djallë që nuk di anglisht? Si mund t'jaksosh TikTok? Unë nuk do lidhesh ato me i djallë që nuk di anglisht. Unë do thoja që biggest red flag, për mos të në këtoj që nuk ka punë, nuk ka ambicje të rrë këtoj dim, do ishte në qëse nuk do kishte pasur lidhje, një lidhje që ndeqme. Jo, erotike, jo, ti djërgjë. Me ndaj se mos e kishe kështë për eksperiencën. Jo, jo. Mos ke pasur lidhje të gjata dhe të shëndetshme, sepse ka qumë në përshumë që nga 30 vjeç dhe kam pas lidhje 2-3 muaj. Shumë lidhje dhe më thënë të tila. Por mund të thotë që ka diçka që nuk shkon, që nuk të ka ecur edhe me shumë mundësi është problemit e ty. Jo të ato gocë. When was the last time you lied? O, unë e ha të thua e njërë se nësë me mund. Ha mi thua e. Që i the? Si? Uuu, si rëz ishte këti pësare ke gënyur ti qatë herë. Ku kam gënyur e unë qatë herë? Po do kesh gënyur. Gënjeve mami njërë që i the kam grën fasulje dhe hamë hamburger. Po, kesh gënyur sa ku në qëtë.
E pyeti më sa më telefon, e pyeti mami, e mori telefon, e tha çka ke ngjësë, mami pyet gjithmonë çka ke ngjësë, sa nga do hiqe. E sa ndaj tha, a nga fasule, i tha, sa ndaj du, kishte nga hamburger, nga ty me kola, me patate. Po po ti thoi unë ashtu, do fillon e të bërtisa ju. You lied. I'm a liar at my core. Po të fundit nuk e di për zotin. Për zotin, për atët madhin. Kam gënyu atat punës që i thash që ku di unë do ikja atë dentisti për më styrë të kolin gjest premten. Jo të premten, një dit tjetër, më përpara. Shaj ke këtë pytje. Wow, ua më ka përkurth me këtë pytje. Më ke përkurth! Po, gjithë, se imi në të famë shumë në mirë. Who was your crush in middle school? Edhe me jo. Atëherë, unë do të them një të famë shumë, se nga këta njerëzit të real. Middle school, lushje. Zero. Por... Unë kam pasur një fiksim, edhe unë duat, jam shumë krenare që jam konsistente në fiksimet e mia. Dhe unë vazhdoj të jem dëshpërimisht të dashuruar me Theo James. Është fiks, është perfekt, është çdo gjë që duhet të jetë. Nuk po vazhdoj, se të ngjaj si e çmendur. Unë për vetë në njëme po thema të, se kur më ndërë middle school, nuk e di pëse më vjen kjo në mandje. A i që luan të Dado McPhee, që luan të atë Simon, Thomas Brody Sangster. O, zoti ma, në hapë të barkë. A i si mi. Po mi e mua për qente. Ok. Who do you text the most, dhe mos gënje? Who do I text the most? Mendoj në këtë periudhë Irtionën. Po. Irtionën, po. Shoqen time Irtionën. Jo se un kam nerva për Tiona. Është territoriale. Po, të shkon në çdo moment që më bën ku je me kë je, sa do rish. Kur vjen. Po t'ja lësh sin për shembull fillon merr telefon. Un po pres kur të vi momenti që mos e hap ndonjërin do të marr ty se kshum ka thënë. Do marr Sandrën ta pyes ku është Jesse. Si të shtaki bog që jam Jesse. Jesse të shkruaj më shumë. Muam shkon më shumë ti? Po ku ti shkruaj më shumë? Po diu ti nuk para shkruan. Jo, unë Sandra nuk ka një tekst. Nuk ka shumë. Madje tani jam mirë un. Vite më përpara njerëzit ta ankohesh. Njerëzit ishin do të nxjerrim nga grupi se nuk shkruan. Unë kisha kur un i shkruaj Sandrës kur ka qenë në gjimnaz. Ishte një soj si të isha duke folur me një çun që nuk më pëlqen. Domethënë që nuk më varte. Sandra ishte, "Ok. Po. Mirë. Pse? Ku?" Domethënë Nga një fjalë me dy gërma, thonë. Dhe ditë se ndryshova, se më tha një shoqe që do bëjmë një grup kështu me goza që të flasin, do të fuz dhe ty, po se mos nuk flet dhe bën kështu si bën ti që nuk shkruan, do të nxjerr unë që isha. Ti të po bëni një të shoqë. Jo, sa keq puna, po më cënoj. What's the stupidest thing? Kush është gjëja më idiote që ke menduar si fëmijë? Tënde e di unë, timen, edhe timen e di. Ç'është ti? Unë mendoja që baba gjyshi ekzistonte deri në një moshë madhore. Po e imja? Që mendoja që unë isha siren. Po, po e imja ishte që mendoja se Jesse ishte siren. Nuk dua ta diskutoj, nuk dua ta hap të bisedë gjatë. Zbulojeni vetë, imagjinojeni. Nuk dua ta diskutoj as kush gjë. The worst trouble you got into as a kid. The kid nuk mbaj mend as a teenager kam disa. Unë s'kam vendi, I'm a good kid. Good. Okay, dënuar në një herë ti? Jo. Dënuesha unë për ty, legenda. Sa herë qaje ti e haja unë. Gjesi, që ka goca që qanë? Sa në rajante për shefin e vetë kështë halët e veta. Gjesi, që ka goca që qanë? O me duke... Qazlerë. Më duket se bëra një pull të muri. Ky është gjë. Pull, një pull. Të muri. Jo një pull, jo nga pala një pull. Të muri. Nuk e di se të që imaginova. Sigur more një pull edhe e hodhe kështu të muri. Unë ndërko si rrë kjilë e po të se rrë. Unë zoti ma. Se e frikshme. Ti është vizatova me lapë. Një pull. A, unë kam humbur njërë ca lekë. Ti ke humbur vatë, po ashtu. Kam humbur të gjë dhe më kam bërtitur. Edhe më dënonin kështu që do rrish një javë pa dalë, po. Nuk është nuk bëhe realitet kur kjo. Rria një ditë pas e dilja. Sandra më ndihmoi në provimin e natyrës në Altis, kam një pyetje, po dua të them faleminderit në mot. Mund të lexosh çimin mirë ato se s'po lexon për vete, po lexon që ti gjën dhe njerëzit. Sandra më
ndihmoj në provimin e maturës në anglisht. Kam shë një pëtje. Po dua të them faleminderit moj motën. Je ok? Ska ja. Unë jam për ndihmën e popullit, nevojë popullit. Nise, po në anglisht ndihmoja unë, të tjerat kisha nevojë për ndihmë. Në anglisht letërsike që janë mirë. Në anglisht letërsike, po. Nëse të shma kujtua të provinë në naturë, si kam jetu mrapa të. Biggest regret, Jesse. Që nuk kam mësuar një vegër muzikore në ku kam qenë më e vogël, dhe që nuk kam mësuar një gjuhë tjetër të huaj. Gjatë kohës që kam qenë në 9 vjeçare gjimnazë. E vërtet. Biggest regret, ndoshta që se çova të deri në fund të gjermanisht. Dhe i fund, ti se qove as dhe i fillim. As mes nuk e qove. Nuk e qove fare. As mes, pa i kështë fajn zishat e një. E more e praktisë rrugë. E kështë zishat e një fajn qatë atë rrugë. Oke. Ua, as mundi. Kjo është e fundit. Ua, që që më korba e fundit. Oke. Oke. Ka që shëmë pyte që ne këshëm përzjedur për sot? Po. Në shoftë të se keni dëshirë të nashkuar një një gjithë tjetër, mund të nashkuar një lirisht ose në Instagramin tim ose në Instagramin e Sandrës. Unë gjithashtu, sot kam hedhur pjesën e parë të podcastit tim. Episodin e parë? Po, episodin e parë. Është një projekt që unë kam shumë për zemër, realisht. Po e bëjkë shumë nga dëshira ime, nuk kam asnjë ndim, asnjë financim, asnjë ekip nga mbrapa. Kështu që çdo gjë, ndoshta nuk do jetë aq profesionale sa mund të jenë podcastet e tjerë që shihni, që janë jashtë, ose edhe këtu në Shqipëri kam parë që bëjnë shumë njerëz. Podcaste shumë të realizuar, por dëshira ime është që të përqendrohem tek kontenti dhe tek njerëzit që do ftoj aty dhe tek gjithë energjia dhe tek gjërat që thuhen. Kështu që, në qoftë se keni diçka që doni ta diskutoni, un kam ndërmend që mund të bëj në një episod ku jam unë me Sandrën ose vetëm unë që do lexoj ato që ju do më shkruani, edhe mund t'i komentoj pak më gjerë duke u futur pak më thellë të gjithë situatave tuaja. Kështu që mund më shkruani në Instagram ose kur hedh ato asket anonime nëse jeni çik shumë në siklet që nuk keni shef që ta di se kush jeni. Unë asnjëherë nuk i shikoj, nuk është fusundët kështu. Nuk do vazhdojmë të xhirojmë këtu bashk, po unë do jem me Sandrën gjithmonë. Mund të shikoni dhe Sandrën vetëm ndonjëherë se unë kam një mijë gjëra që kam marrë përsipër dhe nuk e di çfarë do bëjmë përpara. Ne kam marrë në dorë. Ju kam marrë në dorë fëmijët tim. Jo, si e këtë se të pëkesh për vërës. Ka marrë në dorë fëmijët e mi, pedofilë. Dhe... Jo i kam. Dhe, qëfar do të thea tjetër? Në qëllë se keni në një dëshirë, ide, diçka për të thëmë, në lidhe për këtë kanalin që doni që ta bëjmë, në një sfid ku di unë, mund t'a shkruar një poshtë në komente. Unë të më bëj një këshu, se i njësë të my sister. Ikma! Po, unë them bëjmë një kështu, thot Sandra, pish lek me motrën time, për motrën time, vetëm për motrën time. Për mua, po për mua. Ne ju urojmë një ditë të këndshme dhe më bafshim. Muah!